Banka e Shqipërisë vlerëson se projekt buxheti viti 2016 është në drejtimin e duhur për ekonominë. Për aq kohë sa në këtë ligj është parashikuar ulja e borxhit publik për rrjedhojë dhe deficitit buxhetor, kreu i Bankës së Shqipërisë thotë se kjo është masa e duhur. Në konferencën për shtypë, guvernatori Genti Sejko tha se i kemi rekomanduar qeverisë të bëjë kujdes me shpenzimet për vitin që vjen. Për sa kohë që ne kemi parë që buxheti i vitit 2016 i adresohet një politike fiskale konsoliduese dhe merë në konsiderat ulljet e nivelit të deficitit buxhetor dhe të borxhit, kjo vlerësohet si element pozitiv dhe ne themi që buxheti është në drejtimin e duhur. Kemi dhënë disa orientime dhe disa rekomandime në raport me shpenzimet, në raport me trajtimin, kemi vënë re që ka një trajtim të kujdesshëm të shpenzimeve të ardhurave në buxhetin për vitin 2016. Guvernatori i Bankës Qendrore u shpres edhe për vitin që vjen inflacioni do t'i ulet, ndërsa banka do të vijojë politikën e saj lehtësuese në krahun e kreditimit. Në përfundim të mbledhjes së këshillit mbikëqyrës, banka mbajti të pandryshuar normën bazë të interesit në masën 1.75%.